Përshëndetje gjithëve, mirë se vini në këtë edicion informativ në Report Televizion. Do ndalemi fillimisht te titujt. Për të parë në prokurorinë e posaçme, Sali Berisha doli i shqetësuar nga zyrat e SPAK, ku prokurorët Arben Kraja dhe Enkeleda Milonaj e morën për një orë 30 minuta në pyetje për aferën Partizani. Ai sulmoi ashpër prokuror duke i quajtur një grup të strukturuar kriminal. Report Televizion ka siguruar video në arestimit të Astrid Deliu, që u arestua nga antidroga në operacionin Tempulli, i cili u tregon agentëve vendin në Baçe ku fshihte kokainën. Në këtë operacion u arestuan 273 persona të implikuar me drogën në të gjithë vendin. Çmimi i referencës për Ministrinë e Financave do të shmangi abuzime. Drejtori i politikës fiskale Nikol Lera sqaron për Report Televizion se si do funksionojë skema re taksimit të pronave. Lera nënvizon se udhëzimi për referencën për ndërtesat e vjetra nuk i ndalon qytetarët të shesin më shtrenjt pronat. Vetëm në 3 vite që vijnë do shpenzojnë 90 milion euro për arsimin dhe aftësimin profesional jo vetëm për të rinë, por edhe të rriturit, duke synuar rritje të punësimit, ulje të varfërisë, si dhe fuqizim të skemës së sigurimeve shoqërore. Pas fundjavës me borë, shumë prej rrugëve e trotuareve të qytetit Korçës janë veshur me shtresa akulli. Qytetarët kanë vështirësi lëvizje dhe disa prej tyre përfunduan në spital me fraktura. E njëjta situatë problematike është edhe në Pogradec. NATO bleu këtë të martë municione me vlerë 1.2 miliard dollar me qëllim për t'i garantuar Ukrainës bazën e nevojshme të armatimeve për të vijuar luftën. Aleatët do të mund të ruajnë municionet në magazina ose t'i dërgojnë në Kiev. Pylli i fazanëve është një nga destinacionet më të veçanta në qarkun e Korçës. Rreshjet e fundit të borës i kanë shtuar zonës edhe më tej bukurinë, ndërsa vizitorët që shohin nga afër fazanët, sorkadhet dhe lepujt e egër janë të shumtë.